Ta një gjukata kushtetuse për hirtës vërtetës ka dhe një vendim me rastin e lejës që e ka quajtur ekstrateritorialitet, pra ku, sepse këta mund të alëndo një, se për shemull, rasti Vatikanit, institucionet e Vatikanit, janë tërsisht shumisa për të janë sovrane nga Italia. Pra, ato kanë të pavarur. Ekstrateritorialiteti është për ambasadat e huja këtu dhe për konsulatat. A mund të përdorit dhe atje? Po pra, se mund të përdorit. Nuk mund të përdorit, se aje nuk është i huj këtu, që të ketë, ajo është feja jona dhe bektashizmi është këtu. Pra, nuk ka lidhe me një ambasadat, nuk mund të përdorit këtu. Jo. Sepse kjo është një nga ato, që kërdo Serbia të coptoj edhe në Kosovë, pra është një metod për të kryuar enklava. Dhe këto pasë ndaj hapin rrugë vëndit, coptimit vëndit nesër. Ti mendoj që nuk asë një loj hapsi religjore, kushtetuse, që të ndohë një gjetil? Pra është një lajmë që nuk zbëndë. Është një kontrat shëshërore që populli shqiptare ka bërë me referendum. Dhe ne si popull shqiptar kemi rëndakor që jemi Republikë Parlamentare, që ne si popull shqiptar kemi rëndakor që tërësia jonë teritoriale është e paprekshme, që pavarësia jonë është e paprekshme, që ne imi një shtetë unitarë, kjo është bërë me referendumin e vitit 1998. E kupton? Parimet kërësore drejtave të njeriut dhe të krimit shtetit nuk mund të cënohen. Këto duhet bërë me referendum. Më kupton? Ta bëjt dhe pytje për lukusën? Me referendum, dhe me referendum, dhe me referendum të jetë, prap një pytje që vënd në të integritetin, pavarësin, coptimin e vëndit nuk mund të bëhet, sepse kjo është edhe me faktorin ndërkomtar që e ka njohë ndërkomtar një shtetit. Ka një pytje. Kam edhe një pytje dhe diku provokuse, por duhet të marim të gjithë. Konsumëm dy pytje për kushtetutën. Pra, mund të duket provokuse, por duhet marim të gjitha skenarët. Sot, pra, në kryet të Shqipërisë dhe shteti Rama dhe në kryet të shtetit të ri sovran, mund të jetë Baba Mondi. Pa dyshim janë të dy njerës paqësorë, në kuptimin që nuk kanë nëzitje konflikte të mëdha. Ta zëmë shemë pas 200 vjetë, që kanë dyshu gjithë plasa politike dhe në shtetin e vogër dhe në shtetin e madhë, pra, a mundet që kështë shteti vogër, po duhet marim gjitha skenarët së zotin Arrujt, kështë shteti vogër të pretendoj pavarësit të plot dhe t'i shpal luft Republikës Shqipërisë. Pra mundet? Por e mundet. Me atë që më të dirama, shtetë për dhe shtetë, mundet. Dhe astiri hynë luft me, si që të kjo zona që është të gjushatë. Eshtë jo komplet të kumën e feudalizmit. Dhe të kalosh atje do pagosh doganë, do pagosh taksa, do mash pasaporte, këto në shtetë. Do sovranitet të plot, pra. I bje në mamë? Nuk është për të ardhme, në thotë. Thotë, zdu autonomi. Nuk është për ka që kohë e feudalizmit, e kuptoni? Zdu autonomi, unë për duha sovranitet plot, hajde. Shdo teritor kish pavarësin, feudali ishtë aty nuk të leon të ty të kalohet, do paguhet doganat, taksat, e tjere tjere. E kupton? Këna këthejmë mraba 1500 vjetë më mrapa botës. Bota kryon si të zgjeroj shtetet, i bëj moderne të fuqishme, të bëj unit bashkim tregu, të rrisi tregu, të rrisi fushin ekonomike, qa halë e ka në shqiptarë, qa halë e shka e dirama, unë gjeditom. Zhako e shëf ma fatë shkurë, dhe rapo jo. Si një fje kashte, një fje kashte, ku këto do mbajnë gjithë një imbaskjetrit nga që për të shkutuar nga... Jo, Zhako e shëf shumë mirë, jam dakor për këmë vështrimi e Zhako. Zhako e shëf shumë mirë, është një nga këmë vështrime që kemë të gjithë edhe në rjetë, po të qëkosh, por edhe opinioni im është që këto duhet kryo një ekstra territorialitet për vetën esër, që të shfardoj që kanë bërë këtu, të futet e kjo brënda Shqipëri, sepse jashtë e di që s'kanë asi garanci, aty mbajnë edhe fondet, mbajnë edhe atë imunitetin e tyre për balë shtetit shqiptar, e kuptoni ju? Pra edhe brënda Shqipëris të kryojnë, kjo është afagjat ka drejtë Zhako në këtë pikë se e kanë cikur edhe disa të tjerë këtë gjë. Kështu që është edhe një mendimi tjerë. Si pasaj që lexova unë nga deklarata Baba Mondit, a i kishte shumë të qartë kush do të njifte, do të njifte Emiratet e Bashkuara, Dubai, Katari, këto janë të gjitha vënde ku këta njërësit me probleme, ose kanë pasurit, ose kanë, do me thëmë, e kishtë të qartë Baba Mondi, edhe me Kinën dhe bashkëpunon të Baba Mondi, diçka që Amerikanë dhe nejo. Jo vetë Masha, e tasë unë jam konsultuar me ta. Urtëro? Baba Mondi, pakën nga deklarata që unë letëzova, si që kuptova unë, pra ishte konsultuar me shtetet e lindjes, nërko që Rama thoshte që unë si jam konsultuar as me BN, as me Shëban, as me NATO-n. Ndërko që janë konsultuar me vëndjet e lindjes. Nuk e lejon një i Rama për lëre se që thot Rama. Jo më duket edhe shumë strenës që nga konsultimi. Pra si mund të konsultosh ti me gjithë respektin që kam për vëndjet e lindjes, me Emiratet e Bashkuara Arabe, me Sirin, me Libanin, me Irakun dhe me Iranin, nëse ti nuk konsultosh me... Je pjesë e organizatave dërkontar. Është e rënd me zhve për penale. është kundra përvarsis. Një vend të kusën, kjo është vepër e rëndë, është nga veprat penale me të rëndë që eksiston. Një vend ku s'kap
Spaku, sot Zhaku, se ka ajo bërdhe me, ka dhe një rim. Neve vërtet të gjithë shqiptarët duhet ta marrin shumë seriozisht këtë punë, sepse është shumë problematike. Kjo tregon se në çfarë halli të madh ka rënë qeveria dhe është ndihet e përndjekur, në çdo moment e rrezikuar. Neve në vend të humbim kohë me këtë bisedë, duhet të rrim të mendojmë për mendimin tim të zgjedhim me Lenën, ta bëjmë kryeministre, të zgjedhim një qeveri teknike, të fillojmë punën sepse shumë keq po duket gjëndja. Do lëboje, do lëboje për Lenën. Elena patjetër, e shoh që Elena ka të mbështetje popullore masive, të gjithë duan që Elena të bëhet kryeministre. Unë nuk besoj te këto forcat e reja politike që kanë dalë, vetëm Aja Grosheja e mund të më bindi pak. Po faleminderit Zhaku. Po Elena pse jo, do ta shija në një qeveri teknike të shpëtojmë Shqipërinë. Elena e mori një kështu një ftesë. Faleminderit Zhaku. Shikoj Zhaku është njëri që ka parë botën dhe e din dhe ata që jetojnë jashtë Shqipërisë ka një dashuri të pak kufi dhe një dashuri pa kushte për Shqipërinë, sepse e din se sa të din Shqipëria. Është më patriotë, thua, se shqiptarët që jetojnë. Çdo që ka jetu jashtë, e don Shqipërinë pa kushte. Kështu që Zhaku është në atë kënd vështrim se shikon të mirën e Shqipërisë. Dhe patjetër që Edi Rama bën kështu sepse ne që jemi një pjesë që duam vendin ton, ashtu kujt dhe Zhaku, kemi qëndruar jashtë politikës dhe larg politikës dhe prandaj bëhen tallavara dhe bëhen të tilla gjëra në politikë, sepse po të jesh profesional, ti nuk guxon as me një fjalë me shkel ligjin dhe jo më të bësh gafa të tilla. Prandaj Shqipëria ka nevojë për një ndryshim politik dhe unë jam për këtë, që duhet të ketë një klasë të re politike në Shqipëri me qëllim që të ndryshojë pushteti për te kësaj politike 35 vjeçare, sepse ndryshe Shqipëria do të ketë pikërisht të tilla gjëra dhe do të ketë. E ke menduar Elena për të, me që jemi këtu ose s'mund ta analizojmë politikën për shkak të vetë ka shpallur kandidaturën për presidentin disa vite më parë. Jo, nuk jam shpallur, unë ka qenë një kërkesë si shtatë Zhaku e opinionit publik dhe unë kam dashur që t'i them opinionit publik Shqipëri, opinioni i dashur publik vërtet ju doni ndryshime, po njerëzit që kanë pushtetin në Shqipëri nuk duan ndryshime sepse duan të rrinë përjetësisht derisa të vdesin pushtet. Vetëm duhet kuptoj një gjë këta që kanë pushtet në Shqipëri dhe një nga këto, që një ditë do vdesin. Pra, këto mase mendoj se janë të pavdekshëm. Dhe nuk e di se kur do vdesin, sepse vdekjen asnjëri nga ne nuk e di. E duke ditur që do vdesin, e mira është lënë veprat mira mbas, sepse kur ikën nga kjo botë dhe ke bërë kaq shumë gjëra, pasandaj nuk ka më kohë ti korrigjosh këtë. Do kandidosh, ke menduar me një alternativë të re, ti bashkosh një parti e një alternative të re politike, mos më largo nga pyetja. Në parim po. Por në detaje ende nuk mund të them asgjë. Dakord. Ylli Gura, gjithë shpirt Elena. Faleminderit Zhak, përshëndesje shumë. Ylli Gura. Do vish në Shqipëri për të votuar apo me votën e diasporës? Me votën e diasporës. Faleminderit Zhak, faleminderit. Zoti Gura, se parë se dohet të ndërhyje, po Zhaku na e kaloi pak bisedën edhe te Elena si kryeministre. Jo, jo. Jo, jo, përkundrazi, përkundrazi kanë as më tepër që është edhe larg kanë gjithë drejtën shumë herë më tepër sa ne që të ndajmë mendimet e tyre. Shikoni, për te edhe pjesës së fundit që vizitonit me zojën Kocaqi, historianin, është nëse i hapet udha, unë nuk e besoj kur, dhe nuk do tjetë e mundshme, do mund të ndodhin disa dhënje të ekstra teritore ekstra për si rasti i emigrantëve nga Italia apo dhe nga Britania, por nuk kanë gjashmëri ose paralele të njëjtë me precedentin i cili dëmton bazamentin ton kombëtar mijëra vjeçare. Nuk është as afër as larg i njëjti historik si në Liban, që ka vite e vite përplasjet refraktare. Është i njëjti si në Irak dhe në Iran. Duke si qeshrake nëse sot, por nëse jepet fuqi ligjore, rujna Zot, si kurse e tha dhe Zoti Myzyraj, rujna Zot në qovë se i përafrohet afërsisht dhe në korniz ligjore një përgjashmëri edhe Vatikanit të sotëm, mbesoni që do tjetë gangren për popullin shqiptar e përhershme. Hapja e një teritori, ngritja e një teritori, pra në 27 hektar, 28 hektar, për një mini shtet, i thëmshin, teokratik, në një kom i cili nërsheku dhe me drejt e ka të jetë krenar për bashkëtesën historike shekullore, të sjellësh, të importosh dhe të imponosh unë
qofsha i gabuar, ka mendimin se kjo është për te i baba mondit, por dhe paksa për te i kryeministit Rama. Nëse thuhet që për te, atëherë ku është? Se nëse nuk është as edhe zoti Rama, ideja kujt është? Në Perëndim. Kompozimi kujt është? Është Edi Ramës. Shikoj, ndaj vetë më. Ne përmenda rastin e Elbanit. Po. Ndaj përmenda rastin e Elbanit në momentet kur është bërë pas luftës së parë botërore dhe ndarja, po them, në tavolinë, pastaj shumë më vështirë në terren. Dhe mënyra se si i kanë sjellë përballë grupimet fetare të fragmentuara. Kur përmend zoti Gura Libanin shumë se kupton që po flet për Hezbollahun, pa ato që po ndodh brenda Libanit. Ka sjellë përplasje luftra që edhe sot që flasim tani në Liban ka përplasje, cila do qofshin arsye, por në thelb kanë dhe krimi të tillave enklava. Shqiptarët, jo është e tepër kjo, po kjo është një marrëzi historike. Unë besoj që baba Mondi, kam konsideratën time, kam mik prej kohësh, baba Mondi nuk do të jetë asnjëherë dakord qoftë në aspektin fetar, po aq më tepër që e themi, dhe me drejtë e thotë vazhdimisht, edhe në aspektin kombëtar, ata që derdhen gjak nga Bektashit, apo muslimanët krishterë me radhë, që të bjerë prej një kursi të tillë. Zhaku, çfarë kishe për të thënë? Po, patjetër. Patjetër. Duhet me gjithë respektin që un kam për besimet fetare dhe jam e lumtur për bashkëtesën fetare që ekziston në trojet shqiptare, dua që të theksoj edhe një fakt. Shpeshherë në të gjithë botën, nuk po flas për Shqipërinë, po flas si fenomen universal, njihet se feja është përdorur nga njerëz të caktuar, nga individ të caktuar, për të pasuruar para, për të kryer aktivitete kriminale. Dhe unë kam dëgjuar, kam lexuar edhe se baba Mondi ka dalë në përgjime të Skype për ndërhyrje në maljen e... Tani nuk duat gaboj, po e kam lexuar se ka qenë edhe i përmendur aty për ndikim në marje pronash. Tani sa pronar na kanë telur pa prona, dhe në Uqjet kanë 27 hektarë, në Uqjet kanë për t'ja falur baba Mondit, dhe këtyre pronarve u e janë hequr, u është hequr dhe e drejta për nuk shkojnë dot as në kadastër, nuk marrin dot as një certifikat. Pra, të gjitha këto po bëjnë për të krijuar vetë Edi Rama, një shtet brenda shtetit, ku tjetë vetë aty me njerëzit e ti, të mbretërojë në paqe, baba Mondi është zgjuar më sa duket një ditë dhe ka parë këtë, është zgjuar dje dhe veti i befasuar, kam përshtypjen me këtë që ka dëgjuar, dhe është si në kurth, jam e sigurt, sepse një pak a shumë praktikën e Edi Ramës, po kjo të rëndonë thjerë se aji është në hallë, gjatë që Edi është në hallë, dhe ne duhet të shpëtojmë duke ja hequr barën e qeverisjes, dhe duke dalë në qesh 200-300.000 veta, 1 milion veta. Do vije ti, Zhako. Do vije për protest. Do vije për protest. Edhe një merak para se të pyes pak edhe kolegun, se i përket